Ngarritja e pagave në nivelin 10 apo miratuar nga qeveria, nëmpunësit e ministrive nuk kanë përfituar as pak në mënyrë të barabartë. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka shfrytëzuar statusin si institucioni përgjegjës për të arritur pagat bashkëpunëtorëve të tij shumë më tepër se atyre të ministrive të tjera. Përmes një vendimi të posaçëm të miratuar nga qeveria më 8 mars, u vendos që në Ministrinë e Financave, nëmpunësit civil në pozicionet sekretari përgjithshëm, drejtori përgjithshëm, drejtor drejtorie përgjegjës sektor dhe specialist, si dhe funksionarët në pozicionet drejtori kabinetit të ministrit, zëdhënës dhe këshilltar, juriten në masë 20.000 lekë. Pra Ministri i Financave i ka rritur rrogat gjithë stafit të ministrisë së vet, duke përfshirë edhe zëdhënësen, por jo ministrive të tjera. Por duke patur në dorë çelësin e financave publike, ka dorovitur me 200.000 lekë të vjetra edhe të gjithë drejtorët e drejtorive, përgjegjësat e sektorëve dhe specialistët, apo dhe drejtorin e tij të kabinetit, zëdhënësen dhe këshilltarët, të gjithë praktikisht. Kush ka mbetur tjetër në këtë ministri, shoferët dhe pastrueset? Por përse për shembull zëdhënësi i ministrit Ahmetaj apo këshilltari duhet të fitojë çdo muaj 20.000 lekë të reja më shumë se sa zëdhënësi apo këshilltari i secilit prej 18 ministrive të tjera? Një diskriminim i hapur që përshkakton shumë pak kënaqësi mes kolegëve të Ahmetaj dhe madje edhe brenda stafit të kryeministrisë, që kanë zbuluar se rritja është bërë nominale vetëm për njerëzit që punojnë me Ahmetajin.